Një prej ngjarjeve më të rëndësishme të ditëve të fundit në aspektin global është edhe ishin dhe zgjedhjet në Rusi, të cilat përfunduan prej 3 ditësh. 15, 16 dhe 17 mars rusët votuan për kreun e ardhshëm të Kremlinit dhe nuk ka asnjë surprizë. Vladimir Putin do të jetë edhe për 6 vite të tjera në si presidenti i Rusisë. Për të folur më shumë për zgjedhjen e Vladimir Putin, çfarë do të thotë kjo në gjeopolitik, cila do të jenë pasojat e saj? Me mua në studio është pedagogu Dritan Hoti, pedagog i marrëdhënieve ndërkombëtare në Universitetin Mesjetar të Shqipërisë. Mirëserdhe Dritan, kënaqësi gjithmonë. Faleminderit. Në fakt, nuk ka asnjë surprizë nga perëndimi e shpreha, por nga lindja këtë herë. Nga Rusia nuk ka asnjë surprizë. Asnjë surprizë. Dihej tashmë me 87% të votave Vladimir Putin rikonfirmohet në krye të Kremlinit. Por për ta kuptuar këtë, pra, përse është votuar me 87% të votave, le të kuptojmë si është natyra politike në Rusi, Dritan, dhe nga ndryshon ajo nga perëndimi. Po, forma e sistemit e regjimit është ndryshme. Perëndimi ka kaluar në mënyrë përmbledhëse tre etapa të sistemeve të tip politike. Regjimet dhe sistemet, në fillim kemi pas aristokracinë që nga greqishtë e vjetër, që duhet ta dini, është the rule of the best. Pra ishte një sistem social që drejtonte politikisht vendet caktuara dhe ishte trashëgimia biologjike dhe pasaj një lidhje ndërmjet një elite me pozita sociale dhe ishte postulati la noblesse oblige. Mande revolucioni francez, deri dikuaj britanik, rilindja evropiane, shkëputja nga dogma e nga dogmatizmi fetar, nxori prodhoi epokën e meritokracisë. Pra filluan shtresat e mesme, mbështetur me meritokracitë bënin dhe karrierë në administratën politikë dhe shekulli 19 deri në fund të shekullit 20 ishte epoka e liderëve të mëdhenj të shtresave të mesme, por liderëve të kultivuar. Tani kemi ardhur në perëndim në një sfidë madhore, vazhdimësia e kësaj tradite, megjithëse liderit e kultivuar po bëjnë gjithnjë më shumë më të rrallë, apo shfaqja e liderëve të populizmit të algoritmeve, që favorizohet nga inteligjenca artificiale. Në Rusi kemi pas tre momente të sistemit politik: carizm, absolutizmin carist, ideologizimin komunist, leninist, dhe ajo që quhet bolshevikët krijuan një sistem ose një shërbim të spionazhit që në fillim është quajtur Çeka. Felix Dzerzhinski, me origjinë nga Polonia, ka qenë krijues i saj, dhe kjo ishte si një lloj sajese, një krijesë e Frankensteinit, një lloj monstri, një strukturë profesionalisht e përgatitur e stërmadhe i përligjej asaj dinamikës brendshme politike të Bashkimit Sovjetik, por meqense ishte edhe një shtet që diskutonte rendin botror, kishtrir tentakulat në gjithë botën, dhe kështu është zhdrua. KGB-ja ishte pjesëmarrëse në rivalitetet e brendshme politike. Eliminoi Krushovin nga pushteti. Nga viti 67 deri në vitin 82 është drejtuar nga Yuri Andropov, i cili mori dhe pushtetin politik Bashkimit Sovjetik dhe projektoi atë që quhet influencë pandar e një strukture spionazhi. Nga kjo strukturë që quhet vjen edhe vet Vladimir Putini dhe kemi një sistem politik të cilin mund ta përkufizojmë në Rusi një shërbim spionazhi ose një oligarki spionash të KGB-s. Do të thotë pa një parti? Jo, këta janë një lloj sekti spionazhi ose një thurje, një misi agjentësh elite të KGB-s që drejtojnë një shtet, dhe është në herën e parë që po shohim në kohët moderne një rast të tillë. Dhe kjo tregon dhe pushtetin e pandërprerë. Por ka ndodhur diçka, meqense shoqëria ruse nuk i ka njohur etapat e reformizmit që quhet intelektual etik që ka përjetuar perëndimi Evropa, rilindjen evropiane, ka kaluar nga një patriotizëm mistik në një imperializëm turbulus edhe të egër, dhe ka ndodhur një lloj afiliacioni ndërmjet liderit të saj edhe një shoqëri pritshmërive të tij që quhet Ana Arendt, quhet si koncepti i atomizimit të një shoqërie. Dhe në këtë stadium kemi një lloj ideologjizimi dhe të shoqërisë ruse, dhe zgjedhja e Putinit ishte në funksion të përligjes më shumë të aksionit tip politikës jashtme, pasi në politikën e brendshme dhe ato që quhen etapat socioekonomike ose evoluimi sistemit ti nuk është se ka ndonjë gjë të re. E shpjegove pushtetin. Përsa i përket tani opozitës, Aleksej Navalni ishte i pari dhe i fundit opozitar i vërtet në Rusi? Po, aktualisht po, ishte i pari, ka qenë Boris Nemcov,
dhe nuk ka një opozit Mirfield, ajo është eliminuar, por ndoja të thojë, kush, dy fjallë se kush është Vladimir Putini për një... Jo, do të themi ato, do të themi dhe për këtë, por opozitën. Jo, nuk ka opozitën. Përse? Sepse ka qenë, shikoj, opozita ka një eliminim konstant, quhet eliminim politik, po dhe eliminim fizik të opozitarve rus, dhe pasaj, në kushtet e asaj që quhet atomizimi një shoqërie, që do të indoktrinimi një shoqërie shumë e vështirë që të gjej do më thënë një dimension të saj një opozit rivale ideologjike në Rusin aktuale dhe këshu... Në këtë loj pushteti, në këtë loj natyre se si funksionon politika, nga doli Aleksej Navalni? Që ishte mbështetjen nga, le themi, nga shtetet e bashkurat Amerikës? Pa tjetër ati është specializuar, ka qenë perim Boris Nemtsov për para, pasaj ka qenë Aleksej Navalni, opozitari, me një patos prej një... Jo, ai ka pas një curi disi kontroverse se ka qenë nacionalist rus, pasaj ka qenë, e kemi shpjeguar në intervista tona, ka qenë pasaj pozicionuar kundër autokracisë. Jo, doli nga, është një produkt i shoqërisë ruse, pasaj u përforcoj bindjet e ti anti-putiniste, anti-regjim, u trajnua në shtetet bashkuara dhe me një lloj naiviteti pranoj të kthej nga Gjermania në Rusi duke ditur që cili ishte Vladimir Putini dhe ky është fundi ti me gjithë se Putini dje në një fjalim ka thënë që ne nuk kemi asnjë gishtë në eliminimin e tij, ka qenë një vdekje fizike madje na është propozuar, ta shkëmbejmë Navalnin me disa agjentë të FSB-s ose GRU-s janë të mbajtur të burgosur në shtetet e Perëndimit dhe un kam thënë po, që nën kuptonte unë s'kam pas arsye që ta eliminoj fizikisht, po mund ta përdorja si thon francezët monedë de change, monedë shkëmbimi. Vladimir Putin dritan, ky një lider i pa diskutushëm tashmë në Rusi, një aktor i rëndësishëm në gjeopolitikën globale, edhe për 6 vite të tjera, dal nga dal, qerek shekullin në pushtet. Kaloj dhe Josif Stalinin. Herë për si president, herë si kryeministër, dhe tashmë sërish në krye të Kremlinit. Është pjesë e asaj që ti the, e një sekti agjentësh nga KGB-ja famshme ruse, por për te kësaj, le themi të pathënat e Vladimir Putin, kush do të ishin? Vladimir Putin është djalë, vjen nga një familje modeste. Ishë Leningradi, ishë në Petërburgu dhe është rritur në ato që quenë komunalka e banesat socialit kosë të regjimit sovjetik, pra jati është plagosur në luft, nështë ta gjysh, një nga gjysh të ti ka qenë dhe guzhinjeri Josif Stalinit, e ima ka qenë modeste, por nuk vinë nga familjet e mesme ose me një tradit që quhet e ajo e hierarkisë së pushtetit, dhe me qenë se jeta nuk ka qenë aqë letë, ka qenë dhe një fëmi si luftarak edhe, në më thënë, me antagonizmet shumë, bile ka ndërtuar dhe një postulat, nëse grindesh me dikë, gjithmonë duhet godasësh i pari, ka qenë postulat i ti. Dhe kjo jetë, kjo mënyrë e jetuarit e ka tërhequr në ato që qenë një pjesë e arteve marciale të stilit rus, që ka qenë judoja dhe samboja. Dhe kështu pasaj u fut në universitetin e Leningradin e shkollën e KGB-s të spionazhit. Pasi përfundoi këtë,